Më 9 qershor 1969 më vijnë më vënë hekurat. Vetëm për poezitë jam dënuar unë. Dëgjoj zhurma ndaj këte edhe ngrihem. Kur dal aty u kur shikoj të pozicionuar pas Rahmet Pal Zefi kish vënë kurrizin aty që biblioteka edhe kishin hekur në dorë. Të mos afrohet njeri, të bëjë hesapin mirë. Skënder Daja ju bëri thirrje, ju bëri thirrje ushtarëve. Edhe unë para tre vjetës, ushtar kam qenë, tha. Ne jemi vëllezërit tuaj këtu, jemi baballarët tuaj, tha. Mos ta qëlloni ne, tha, po qëlloni oficerët që ju gënjejnë, tha. Folën me radhë të tërë, kupton. Përfundimisht, ata i pamë ne, se ishte ajo kthesa aty, që vinin dritat, makinat e dynjas, s'kishin të numuruar. Edhe zjarri rreth e rrotull që nisin ata, tërë korpusi i Burrelit.